بسم الله نامرت الله تمشيرو سمشير برست كودا شيني السلام عليكم ورحمة الله باش عم شير على فاليا زوت تشوف بيو يتا يون كت بوت بربهت بي ذي براف ميرا دا ذي براف تليغا ذي براف تلات ين بايتم اتو شكا ثن زوتي دا ذي براف تلات ين بايتم اتو شكا ثت نفس يون اغو يون دا شيطاني مالكوار دا باش منتور تتي جدا انجاجيم يون ان كت بوت برتا كور دا دولن پارا زوتت مادرشم دا دوين برجسي Vepra tona të mira janë ato cilat do të na determinojnë se a do jemi prej atyre të djathtëve apo do jemi prej atyre të mëdhenjve. Kur i referohemi fjalës së Zotit të Madhreshëm dhe thonjës të Muhamedit alayhi salam, e gjojmë se Allahu xhaleshon në 10 vende në Kur'an, por edhe pejgamberi alayhi salam na nxisin dhe na porosisin që të bëjmë vepra të mira. Thot Zoti i Madhreshëm, thuaj, punoni se Allahu do të shpunë në juaj pejgamberi dhe besimtarët. Por shpesh herë nuk ndalemi me mendu se cila është aja punë cilën do të ashe Zoti Madhreshëm dhe cilën do të apranoj Zoti Madhreshëm. Këtu është esenca, për arsye se gjeneratat e para më shumë jenë preokupu se veprat që po i bojnë, punë që i po i bojnë, adhurimet që po i bojnë, a do t'i apranoj Zoti Madhreshëm se so që ndoshta jenë preokupu me vetë veprën. Prandaj, Zoti në Kur'an na ka tregu se cila është vepra e cila pranohet tek ai dhe përmes së cilës ne do të shpërblehemi kur do dalim para Allahut xhaleshanu. Një prej ajeteve kuranore Zoti ka përmend dhe dietarët i kanë nxjerr dy kushte të pranimit një veprës të mirë. Ka thonë Zoti i Madhreshëm, kush shpreson takimin me Zotin e Madhreshëm? Kush shpreson takimin me Zotin e Madhreshëm? Let فمن كان يرجو لقاء ربه كوش برسن تاكيمي من زوت الماء فليعمل عملا صالحا لتبنن ذيبر تمير ولا يشرك بعبادة ربه أحدا ذنا أذري من شيء دديكوت زوتت مستي بي زوتت ريفال نغا كيثونيا زوتت ديتارت كان زير دي كوشت كرسورة برمس تسلاوة برانوهت ذيبرا تك زوتي مدرشم كوشتي بار أشت ذيبرا مشين أمير برا أمير si pas Koranit dhe sunetit pejgamberit a.s. në përputhje me ligjin dhe shëriatin e Zotit Madhreshëm. Dhe kushti dytë, kje vepër me qenë e sinqert. Pra, njeti me qenë i sinqert, mja dediku Zotit Madhreshëm. Pra, nuk mja tënë që vepra vete me qenë e mirë. Unë e këmë bo një vepër të mirë, e jënë falë. E dim që namazë është obligim, është vepër e mirë. Mirë për duhet pa tjetër që këtë namazë që e banë, me bo për hirtë Zotit Madhreshëm. Nëse vepra tona të mira, apo vepra tona, angazhimi ju në këtë botë, i plëcën këtu dy kushte, atërë mund vim një konkludim se vepra para prakisht është pranunë të kallohë gjele gjelelu. Por, mos të harojmë se për një vepër të mirë, ne kemi nevoj që të fitujmë, kemi mundësi që të fitujmë shumë se vape, dhe të njëtë në ku kemi mundësi shumë që këtë se vopë të ishtojmë duke ishtu njetët e mira për një vej për të mirë. Jo rasisht, generata parë edhe generata e dytë, por edhe treta, se do mos generata parë, jenë qujtë trektartë njetët. Për një vej për të mirë, kanë banë ma shumë se soni njetë mirë në mendjet e tyre. Për shemë, të rëgohet Abdullah ibn Mesudit, një njëri e kanë dalë dhe i ka thonë, o Abdullah, apo vjenë shkojmë se ka vdek filoni, me shku me varrosë. Abdullah ibn Mesudi për një moment të shnalë. Pastaj ka thonë, po vi. Shokët e kanë pyetë, kanë thonë, pse ndale? Ka thonë, ndale që këtë vej për që pëbëj, a pëbëj për hirtë Allahot Gjellëshanuhu, e kujtova këtë shok, këtë sahabi, pejgamberit al-Islam, i kujtova meritat e ti, angazhimet e ti, dhe mundova që për hirtë gjitha këtyre të mira, a unë me morë pjesë në vërrimin e ti. Dhe më thonë, denë këtë gjendje, shokët e pejgamberit alayhiselam i kanë kushtuar rëndësi. Sot njerëzit fatkeqësisht një pjesë e madhe e tyre merren me angazhime dhe vepra të këqija, para mendojnë gjendjen e tyre. Po ka disa bojnë vepra të mira, po harrojnë niyetin, harrojnë qëllimin. Nuk e bojnë një pjesë e tyre për hir të Zotit Madhreshëm dhe prandaj edhe sevapi dhe shpërblimi minimizohet. Kan thonë, ka shumë vepra të vogla, të cilat i kanë rrit niyetet e mira, por ka edhe vepra të mëdha cilat i kanë zvëglu njetët e liga. Pejgamberi a.s. një thonjët njuhër që transmitën Omeri, Allahot që ufti knoqën me ta, ka thonë, veprat shpërblehen si pas qëlimit, dhe se cilit person i takon,
aja që ka pas për qëllim. I takon aja që ka pas për qëllim. Si pas qëllimit që ki, kur ti startën me një vepër, atër e shtuhën edhe sevapet edhe shpërblimit. Starti I shpërblimit në fejnë tunë është 10. Për një vepër të mirë, Allahu na shumëfishën me, në start na shpërblim me 10 sevape. 10, 70, 700, e deri ku Allahu me smirë e din, varsësht për sinceritetit na që e bojnë. Zoti edhe pejgambert, po edhe njerëzit e mirë, edhe besimtarët në përgjithësin, Kur'an thot, o me umiru, nuk janë urdhru me diçka tjetër, illa li abudullahi mukhlisin e lehudin, përveç e ta adhurojnë Allahun, duke qenë sinqert në adhurimin që ja bojnë Allahu Xhelle Xhelalu. Prandaj të ndëruar vëllezër dhe motra, teleshikues të ndëruar, nëse dojmë që të kemi të vepra të mira, dhe të rrymë këto vepra të mira, t'i bojmë për hir të Zotit madhreshëm. Dhe mos të vendosim asnjë hap në jetën tonë pa e shëshru me një njetë dhe një qëllim të mirë. Për arsye se lodhemi, hargjojmë djerës, por se vopi dhe shpërblimi është I mangët, e Zotin arrujt nëse nuk e kemi bo njetë për hirtë Zotit, po e kemi bo për syfatësi, syfatësi është rëziku dhe smundja me a madhe që I prish vepra tona. Nëse dojmë që vepra tona me lonë gjurëm, edhe kur dolin nga për kësoj bote me morë se vopin dhe shpërblimin e tyre, atëherë t'jen të lejlëshme, t'jen vepra të mira, po t'jen të vazhdushme dhe t'jen vetëm për hirtë Allahu Xhelashanu. Ibn Omeri, djali I Omerit, kishte bu një vepër të mirë, dhe baba I ti Omeri kishte thonë Allahu ta pranoft, a I kishte thonë babës ti, nëse jemi sigurt se Allahu do të ma kishte pranu këtë vepër që e ku mbonë, atërë nuk do të kishta pas dëshirë që me jetu më ndunja. Shqere dherë në cilën gjendje. Prandaj, kur Allahu Xhelashanu ka përmend Kur'an se Allahu nuk I pranën veprat e mira përveç për njerëzve të devatshëm, Abdullah ibn Mesudi ka fillu me shajt. Para se me përmend këta jetë kuranur, njerëzit kanë fillu me lavdru Abdullah ibn Mesudin. Ti je njeri mirë, ke marrë pjesë këton, ke bo këtë vepër të mira, ka fillu me shajt. Dhe thot këta jetin që lexova më herët, illa Allahu nuk e pranon veprën e mirë përveç se prej njerëzve të devatshëm. Përveç prej njerëzve që kanë bërë për hir të Zotit të madhreshëm. Përveç ti shembullit të mirë të Abdullah ibn Mesudit, kemi shembullin e mirë edhe një prej sahabëve më të ndershëm I përgëzuar me xhenet, Aliu radiallahu anhu. Thuhet që Aliu sa herë që ka hungur buk, ato troshat mbetë të ushqimit që kanë mbeti ka tubu dhe ajo ka servu një farfurme milingona bubrecav, kërë kam pyt pëse për bëket, ka thot për shkak që mu më lëgarit si vej për e mirë, si vej për e mirë të ka Allah I madhreshëm. Derin këtë gjendje, kë ishte jetë e tyre. Ata jetuan për jetën e përjeshme, për jetën e amshushme në gjenet. Sa vej pra kemi bon, e që presim shpërblimin për tu, në shala Zoti madhreshëm, na I fal gabimet lëshimet, na I pranon ibadetet e adhurimet dhe në këtë muj të bekun, të ditë bekune, inshallah Zoti na shton sinqeritetin dhe sinqeriteti është sekret mes robit edhe Zotit, nuk e di shejtani që me prish, por nuk e din as me laqja që me shkru, kudo që jeni, ju përshëndesin, përshëndetjen e paqes, paqa, mëshira dhe falja Zotit që mbi ju.